Së përpara ndeshjes kryesore, një ceremonie shkurtër. Ftoj në ring përfaqësuesit miq nga Rusia, Ukraina, Turqia, Nesmedin Zeka nga Kosova dhe Orial Kolaj. Unioni i boksit shqiptar do t'i nderoj me një mirënjohje. Albi Sora, promotori i natës së sotme, nderon i ftoj miq të ngjiten në ring. Nesmedin Zeka nga Kosova i jepet mirënjohje. Boksierit të famshëm Orial Kolaj, që vjen nga Italia, mirënjohje nga Unioni Boksit Shqiptar. Përshëndetje, Orial. Nga Rusia, Ukraina, Turqia, i ftojmë pavones në ring. Sedar Avci, Turqi. Serdar Avci. Nga Ukraina. Oleg Kuderov nga Ukraina. Mirënjohje. Serdar Avci nga Turqia. Është promotori i Serdar Avci Promotion. Nga Rusia, Russia, Evgeni Bojko, Israel, miku ngusht i Shqipërisë. Dhe Russia, Rusia. Simeon Lukin, Russia. Miku i Unionit të Boksit Shqiptar. I falenderojmë për pjesëmarrjen e tyre dhe urojmë suksese në boks. Kalojmë të nderuar pjesëmarrës në eventin kryesor të natës së sotme, Main Event of Night. Ftoj në këndin blu. Ai vjen nga Tampa, Florida, Shtetet Bashkuara. Turku Tajfun Tiriaki. Dhe në këndin e kuq është inkuizitori Amarildo Vraja! Go get him, champ! Rima si kalashi, rrugës si kur taksi, unë i ti për smrafshi, do kam stilu lapsi, ti me qesh kot magjik, e jo kazi, tire më kam i kazi, erda qëtës brazi. Rrugës si kur taksi, si lojtara jasë, erda nga të vazhë. Mi ka do nga brazi, ku si ka si vaksë. Ishtë
e shumë plastik. Tajfun Tiriaki, Tërki, 33 vjeç, një vitore, një humbje, një vitore me nokaut, 67.4 kg. Rezident Tampa, Florida, USA. Dhe në këndin e kuqë, Amarildo dhe Inquisitor Braia, 20 vjeç, 6 fitore, 0 humbje, 0 parazime, 3 me nokaut. 66.7 kg Tiran. Kjo ndeshje, 6x3, kategoria welter, sillet sot për ju nga Arena Boxing Promotion në bashkëpunim me Opi 2000, Alessandro Kerki. Refer në ring, Oleg Kuderov. Ndesha fundit e këtij spektakli sotëm në këtë turne ndërkombëtar të boksit kushtuar legjendës së këtij sporti Ahmet Golemi, Amarildo Braia. Një ndeshje shumë të rëndësishme për ball Tiriaki, Tajfun Tiriaki, turku që është rezident në Tampa Bay, Florida. Ndeshje shumë e rëndësishme, do të jetë shumë e luftuar mes dy boksierëve. Lajë në tokë, përfundon në tokë, humbet ekuilibrin. Që në sekundat e para nuk është ishte një goditje mirë vjedhur, por Amarildo Braia tregon saktësisht sepse ka ardhur sot një goditje që detyroi kundërshtarin të humbiste ekuilibrin dhe të rrëzoi. Pra jo një nokaut i mirë vjedhur, ishte një rëshqitje më shumë, po derisa arbitri nuk numëroi, domethënë që Tiriaki që duket agresiv është sipas mendimit të specialistëve tipik si ai boksieri që pam tani. Pra, një si boksier shumë luftëtar, i guximshëm, ja, shikoni, ka filluar si ai tjetri. I shkurtër, topalak siç duket nga pamja, por shumë i egër. Nganjëherë këto lloj boksierësh të nxjerrin punë. Është lloj boksieri që nëse ka një goditje të pastër mund të dëmtojë shumë rënd. Çka ka? A Braia nuk e di pse nuk e goditi, se nuk kishte asnjë arsye. S'mund t'aloj boksieri ashtu dhe thot prit se... Ndo është për t'i dhe një mundësi, për që në fair play, për t'i dhe nga ti një mundësi, se përso është e thua nëse mund që diçka në sy, kundështari, rëgon për shtetë, ja është fantastike që fosë. Vedëm qofë se dalon arbitri, se ndryshe... Për shtetje që përmerë Amarildo Braia është fantastike. Ka tifostik të madhë për gjësi Amarildo. Shumë shtatë lartë, shumë i gjatë, dhe që ka një shtrije krau. Statura një boksieri të kohës, i gjatë, i hollë, welter, 1.85 i gjatë. Është me të vërtet një boksier i cili ka të gjithë parametre. Jo më kotë si shtash Opi 2000 ka marë për ta në promocion e vetë. Ka parë gjithë e talenti Amarildo Braias, që edhe në gjysë distancë, për edhe në bandë godas, kundë është tajnë edhe pse unë një goditjet pasë, të tani me upper cut, mi afnirë, godet nga poshtë nofullës së kundërshtarit. Ajo ujtja e ati i jep avantazh, ai duhet vetëm e ka vështirë se duhet i bie shumë nga sipër, vetëm hapën katë kravatë. Është shumë shtat lart, krau hapet shumë gjatë nga Braia, kështu që duhet gjetë një minutë tjetër. Kjo është goditat e. Kjo është arsyeja pra pse Tiriaki qëndron pranë, mos ta ketë në distancë të largët. E majtë mirë Tiriaki, ajo përgjigjet Braia po me të majtën. Është me të vërtet një luftëtar i rrezikshëm edhe turku. Agresiv Tiriaki. Her pas herë mbrohet, më pas ka disa momente që lëshon goditjet e njëpastërshme, vjen gongu që ndal këtë round të parë, që pa një rrezim të Tiriaki që në çastet e para, por që dhe theksohet ishte më shumë një rëshqitje, një humbje ekuilibri, se sa një knockout i mirëfillt nga ana e Amarildos. Atmosferë fantastike në pallatin e sportit Aslan Rusi. Njësoj, si që kemi parë në ndeshjet e kaluara, tani mbështetja shkon për boksierin ton Amarildo Ymeri.
është një ndeshje që normalisht ose zgjas 6 raunde. Një bokseri tipi teknik dhe e ka të lirë të fitojë me nokaut përgjithësi, janë boksierat të natyrës së butë, të cilët kanë shpalosin teknik të lartë, ndodhë rëndom me boksier të tjilë, që fitojnë ndeshjet, por jo me nokaut. Gjithsesi, gjatë 6 ndeshjes, 3 kanë mbyllur me nokaut. Gjithsesi, pra e kanë mbyllur me nokaut, por ama dhe Turku Tiriaki nga 2 fitore të 2 e ka me nokaut. Ta, është, është. Ka një grush shumë të fortë Tiriaki, pra ndaj Marito do të regojt e kujtë dhe sonarën tjetër, për dhe që shvudzoj, jartësi ka këndrejt kundështarit e ti që është i fiksuar të këdorezat e mbrajës nuk e shkëput për asë një momentimi nga këdorezat e kuqet të Amarildo Vraj. Mbrojt mirë Tiriake për momentin, tjetër e djathë e fuqishme e shkund disi Tiriakin të vëllë me goditje poshtë drejt komakut. E ka poshtur, do më dhe kështu dhe me qetësi, shiko për lufton, është është shumë i qetë, është shumë i qetë, më i maturuar. E kanë kontrol, e kanë kontrol në ndeshjen. Vetëm këto aperkatet i kapin, se s'ka si e kap tjetë kështu me këto drejtat. Sa e që ullet, pra. Du t'i shkoj këto ditja në pjesë në sipër me të kokës. Ashtu, ja. E mira, jo e majtë, e mira, jo e majtë, është në tokë tani. është në tokë Tiriaki. Tani po, tani është në tokë, qohet. Dhe mbyllet, mbyllet për fundon të nuk vazhdo në Tiriaki, triumf i Amarildo Vrajës, shumë shpejt, që në raundin e dytë, ndaj taj fund Tiriaki nuk rezistoj dot. Do të isha ta shifësha më gjatë të ndeshje. Nuk rezistoj dot Tiriaki, e kishtë të pa mundur e pam që u shkund. E patë ishte vetë Tiriaki që kërkoj tjetër fundeshjes. Është e vërtet. Ky boksier është rezistus, po me sa duket ajo goditje që fatale. Sa i nuk është boksier që bje kolla nokaut. Ishtë një goditje e pastër e Mirfield, e nga cëmë kundështarin me uppercut dhe më pastër dhe ajo e majt shumë e fuqishme ansore që e shkundi kundështarin Tiriaki që ti përfundojnë në tokë. Arbitri që filloj numërimin dhe në pas u konfirmua nga vetë Tiriaki që së mund vazhdojnë të më ishte vetëm humbja e dytë kjo për Tajfun Tiriaki. Fitore merituar e Amarildo Vrajës edhe pse njështë ndeshjen shumë mirë. Tajfun Tiriaki provoj me disa sulme shumë shpejta sa me të majtën me djathëtën. E ndronë të shpesh këmbën, pra njerë dhjithë me të majtë në përpara, njerë me të djathën që të regonë të se mund bokson të si me grushtën e majtë edhe me djathën, por njësoj një grusht të fuqishën që kërkoj të ashkun të këndërshtarin, por Vraja ishte në qëtësi absolute, studhje këndërshtarin e ndrojti një aftë mirë dhe në raundin e dytë e kuptoj se si mund të agodiste, se si mund të avulloste fitoren e kësa ndeshjes. Amarildo Vraja që e mbyll me këtë fitore eventin e sotëm dhe tashmë do të bëhet gati për një karierë që do të zhvendoset në Itali në një nga kompani promotore më të rëndësishme. Është mbyllur para kohe kjo ndeshje 6 raundshe. Me nokaut në raundin e dytë, mbas 1:35 dhe fituesi, winner, Amarildo Vrajo! E mbyllin ndeshjen që në raundin e dytë, Amarildo Vraja pas një goditje të fortë të pastër ansore që i dha kundërshtarit të tij tronditi Tajfun Tiriaki i cili u rrëzua dhe e pati të pa mundur më pas të rikthej në lojë, e kuptoj dhe vetë se nuk kishtë në gjinë për vazhduar më tej dhe u dorëzua duke detyruar arbitrin edhe të ndërrinte për të dhënë fund asaj sfide ati dueli, pra
Fitore e rëndësishme për Amarit O'Brien tani. Bilanci i tij ka shkuar në 7 fitore në total, 4 me knockout për Amarit O'Brien. Njësoj si që kemi parë dhe me talentet e tjera që ishin në aksion sot, apo edhe me dytë fundit, Miral Dojmirin apo me Andi Gjelilin, janë nga to emra që premtojnë shumë për ringun shqiptar. Dhe sigurisht një moment special për të parë Amarit O'Brien dhe bashkë me të Miral Dojmirin apo dhe Gjelilin, mosha më pas do t'jenë të gjithë bashkë për të festuar këto triumfe që arritën sot. Njën me njëri tjetërin, stërvitën bashkë, janë njëshme dhe pa dyshim e kuptojnë shumë mirë se sa shumë do të thotë kjo fitore si për Brian, si për Emerin apo dhe për Gjelilin. Pa dyshim që kanë ndëruar spektakl sot, kanë marrë atë që dëshironi dhe festa që e bret Amarit O'Brien edhe jashtë ringu tani. Tani do të kemi shansin edhe të dëgjojmë disa fjalë pikërisht me fituesin e kësaj ndeshje të fundit, Amarit O'Brien, që në poshtë Tajfun Tiriakin. Do të gjejmë fjalët e para nga boksieri shqiptar. Ishte fitoria e 7 e tij në këtë hapat para të karrierës në këtë nisje. Dhe tani do të kalojmë te kolegu Mërgjen Balena. Vazhdon entuziazmi këtu, është një tjetër boksier shqiptar që korë një tjetër sukses të radhës, është Amarit O'Brien. Urime Amarit O'Brien. Shumë falënderit, ishte një ndjesie e jashtëzakonshme në vendin tim, ku sigurisht nuk do të mungonte nokauti, megjithëse jam shumë i lumtur për këtë fitore. Ku ishte kyçi i kësaj fitore? Kyçi i kësaj fitore ishte vetëm sukses, vetëm servitja. Servitja me bashkë me dy personat, ha? E mbi të bërë se vidi shumë fort dhe ndeshja o duke shumë e lehtë. Sekreti, kush ishte sekreti? Sekreti, puna! Nuk ka sekret më të madh se sa puna, puna të ditë, puna të ditë. Ju si trener, kujtja i jepni meritën? Amarit O'Brien është jashtëzakonshëm, talenti më i madh i boksit shqiptar. Do ta shihni marrat më të larta të sportit. U sinon tashmë Amarit do të mëri. Tashmë synojmë ndeshjen e radhës me shumë mundësi të jetë në Itali, shpesojmë të jetë me DAZN, që është një nga platformat online më të mëdha të momentit. Sa mund të arri Amarit do më te? Sa mund të mëri? Amarit do ka gjitha mundësi të arri maja dhe këti sportit, si që thash, a i aktualisht bokson për një nga kompanit promotore më të mëdha në Europë, për OPI 2000, që gje mundësi nuk të gjimendojnë. Këtë vëllëm të së vite dhe në arri maja të boksit. Imi këtu afer edhe promotorin Albi Sora, dy fjalë për këtë sukses të Amaritit. Faleminderit, faleminderit. Pritë nga Amarit kjo, Amarit ka treguar shumë, po ka shumë për treguar. A i flenë balezër, ditë e natë, është person punëtor jashtëzakonshëm, talent jashtëzakonshëm, i fokusuar 100%, familja mbështet, domethënë ka është jashtëzakonshëm. Aty ku mund të arrijë ky është aty ku ndërron gjithë bota të shkoj, mundësitë ka, mbështetjen tonë ka, promotorin e ka të nivele më të larta në Europë, vetë në nivele më të larta, ndaj që gjitha mundësitë janë, mjafton të ketë pak fat, edhe gjithçka të shkojë. Na trego pak ku e gjetë forcën që mundë shumë më i madh se ty ai boksier kundërshtar që tani forca edhe nga tifozeria është një forcë shumë e madhe, po nga puna e palosme që kemi bërë me personat, gjithçka mund të arrihet, po punove, work hard, fight easy. Të urojmë sukses. Një vjeç, është vetëm 21 vjeç, gjithë përpara. Të urojmë sukses, urojmë sukses të gjithëve. Edhe inshallah shpresojmë arritje të tjera më të mëdha. Faleminderit shumë, faleminderit, faleminderit. Linja për regjim. Pra, kemi ardhur në fund të këtij transmetimi maraton prej gati 3 orësh nga Pallati i Sportit Aslan Rusi në Tiranë. Një transmetim që nisi pikërisht me përballjen mes Çananja Davids dhe Flavio Metës, e fituar nga ana e boksierit shqiptar me vendim unanim të jurisë.
Një përballje interesante isha me Samuel Mamutllari dhe Andrea Dalipit, dy bokser talentuar shqiptar që përfundojnë me fitoren e Dalipit, edhe këtu me vendim të jurist, për të kaluar tek boksera shqiptare Griselda Torollari dhuroi spektakël në atë ndeshje përballë Turkes, Beyza Uluzoj dhe të themi provoi të jepte maksimumin e saj kundështares, shpalosi më të mirë. Ndërkohë do të kalojmë përsëri për një lidhje me kolegët e mi. Jemi me një nga bashkë promotorët së bashku me Albi Sorën, Evgeni Polko nga Izraeli. How do you feel? It was an amazing night. I feel very, very happy for my friend Albi. I like the atmosphere. I like it very much to be here. Every time I feel it's Albania is already like my home, you know. I'm visiting here 2 years already. E pyeta se si ndihet pas kësaj mbrëmje të jashtëzakonshme dhe thot që ndihem shumë mirë bashkë me kolegun, me bashkëpunëtorin e tij Albi Sora, është kënaqur që ka realizuar një event të tillë. It was very successful night, very spectacular fight. I liked it very much. Ishte një natë e suksesshme me dy luftime shumë të forta dhe spektakolare dhe që i ka pëlqyer shumë vërtet. Thank you very much. I hope we'll continue. We started already we have a long relation with Albi, working with fighters, doing the camps together, organizing the events. So I hope we'll continue doing the same way going forward. Nuk harron të falenderoj dhe bashkëpunëtorin ti Albi Sora që e ftoi tashmë të thotë ai dy fjalë për këtë bashkëpunim me Polkov. Sigurisht që Evgeni është një njeri i rradh, i shok i ngushtë, i vllai im, edhe pse është nga Izraeli, ma ka bërë punën shumë më të lehtë sepse është me vërtet bashkëpunëtor i jashtëzakonshëm, punëtor mbi gjitha, inteligjent, dhe ne kemi planet për bashkë, gjithmonë kemi sportistë që i promovojmë dhe i menaxhojmë bashkërisht. Kemi planet për bashkë, për esë në Shqipëri që kemi bërë eventet për bashkë, kemi planet kalojmë për te Shqipëri, Izrael, Moldavi, Ukrajinë, bëjmë eventet për bashkë kudo, edhe pa tjetër që po mos ishte ky, unë vetëm do kishte shumë vështirë. Pra, puna është lehtësuar jashtë masë ku bëjnë dy persona. Si nga ana financiare, si nga ana energjike, forca fizike të personave. Tani jemi në momentin që mund të bëjmë një bilanc të kësaj mbrëmje. Po, prita nga, me thënë drejtën, kjo ishte prishmeritë e mia, që të fitonin të gjithë. Për mua si promotor e rëndësishme që ndeshja të jetë spektakolare. Jo vetëm të fitojnë boksierët shqiptar, sepse mund të fitosh shumë lehtë, mund të zgjedhësh boksierët thjesht edhe të fitosh. Unë nuk dua të bëj këtë, këtë kam bërë tjetër përpara. Është histori e vjetër. Do ta kthejmë faqen e re, edhe jam i kënaqur. Prishmeritë e mia ishin te tre ndeshjet e fundit. Gjelili, Ymeri, Vraja, dhe Vraja pritja më shumë, më te për rande, por forma e zakonsh me ti bërë që ta mbyllë ndeshje shumë shpejt. Të ishin tre ndeshjet, tre sportistët kyç të ekipit tonë, për momentin që janë në nivellet top. Pasaj vinë dhe tjerët, Dalipi që fitoj është një perspektive, është i ri, është 19 vjeç, ndeshja dytë, Vajza, Griselda, të janë gjithë perspektiva që ecin nën rrugën, nën ndjekin hapat e këtyre tre boksierëve që janë me vërtet të jashtëzakonshëm. Është më planet për të ardhmen? Thash, plani i parë është që Ymeri të bëjë një ndeshje me 8 raunde dhe pasaj të kalojmë ndeshje për titull. Gjelili duhet dhe pak kohë për të rritur rekordin, pas rekordit ti tani tashmë është 5 fitore, 4 humbje, i duhet edhe më shumë eksperiencë, po ndeshjet do jenë më të vështira, në këtë formë do rritet dhe pritmërit janë që brenda vitit që vjen bëjmë një titull se s'bën, sidomos për Ymerin që është pothuajse gati. Do sa për Amaritën, planet për të i ka vetë promotori italian, nuk mund të themi, unë jam thjesht menaxher. Albi, të falenderojmë shumë edhe të urojmë sukseset më të tjera. Thank you very much. Dhe këtu mbyllet kjo mbrëmje me urimet më të mira. Falenderojmë Olgen, falenderojmë dhe kolegun Nazif Zulali për gjitha raportimet që kam bërë gjatë kësaj mbrëmje të sotme, gjithçka është mbyllur me sukses me fitoren Amarildo Vrajës që vazhdon të jetë në arenë duke bërë foto me gjithë tifozët që ishin pranishëm dhe që i dhuruan mbështetjen deri në çastin e fundit ku mposhti me nokaut kundërshtarin e tij Tiriaki. Pra, një ndeshje e dominuar prej tij, njësoj siç pam më herët, siç pam Flavio Meta fitoi ndaj Çananja Davis, Andrea Dalipi ndaj Samuel Mamutllarit dhe Griselda Torollari ndaj Beyza Uluzoj. Patëm një moment ceremonie për të nderuar pikërisht legjendën e këtij sporti Ahmet Golemi, dhe më pas tre ndeshje të rëndësishme, Xhelili që mposhti Konuk, Ymeri që ja doli të triumfonte një kundërshtar shumë të fortë si Mikael Osoftus dhe
finalja e madhe që pa Amarildo Vrajan të triumfonte ndaj Tirjakit. Më falenderoj për vëmendjen tuaj dhe do të shihemi sërish në tëra vende të rëndësishme të boksit shqiptar dhe jo vetëm. Mirupafshim.